Dhe, do të ngjoja, kjo është një është skandal. Ka procedura për ta bërë këtë gjë. Jep, çohet një letër, çohet një dokument, ka gjykata, ka prokurori, ka gjithçka. Dhe në fund pastaj ky është hapi i fundit që duhet bëhet. Ktu bëhet hapi i fundit, bëhet i parë. Po, jete edhe një kohë për të shfrytuar dokumentacionin. Hapi i fundit bëhet i parë. Aty është një diçka, është gjithçka me leje miratuar vetëm me firmën e kryeministrit. Ky është një arthashet e thashë një resortet model në Shqipëri për nga çdo lloj për nga ligjshmëria, për nga organizimi, për nga gjithçka. Është skandaloze. Un desha të thoja një gjithçka tjetër që dhe një fakt tjetër pra që për ta argumentuar atë që thash më parë që kjo ka nisur e gjithë ky sulm që ka kulmuar sot me këtë pamje të shëmtuar me Fadroma në një prom private, ka nisur direkt me televizionin News 24, i cili në këtë godinë ku jemi ne sot ka rreth 20 vjet që është instaluar këtu domethënë. Ky televizion do janë bërë investime, janë bërë studiot e tjerë e tjerë, ky është një televizion në shërbim të publikut, dhe ka ardhur shkresa pa paralajmërim, ka ardhur shkresa nga qeveria që ne të largohemi, të lëm këtë godinë të largohemi nga ky institucion. Dhe ka ardhur, dhe shkresa ka qenë ultimative që ne duhet të largoheshim në datën 25 korrik. Por e kemi çuar në gjykat këtë shkresë dhe gjykata e cilësoi të paligjshme. Gjykata e cilësoi të paligjshme kërkesën e qeverisë që ne të largoheshim nga 24, pavarësisht se këti territori, këti ambienti, kësaj zone, kjo zonë është e njohur i është dhënë një jetë prej televizionit News 24. Dhe në mënyrë krejt papritur, krejt jo ligjore, krejt sigurisht vendimi gjykatës e vërtetoi këtë paligjshmëri të qeverisë. Pra janë bërë me dhjetra përpjekje, pra si për të larguar televizionin News 24 që aty, për të hequr studiot që nga televizioni News 24. Sulmi me gjoba të paligjshme, me patrulla, me të gjitha mënyrat, nga të gjitha institucionet, nga të gjitha institucionet shtetërore, sikur këtu të jetë sultanat, vetëm në një sultanat veprohet. Jo një media që i ka shërbyer gjithkohën. Jo, këtu veprohet sikur të jetë, këtu kryeministri vepron sikur ta ketë të jetë në sultanatin e tij. Të gjitha agjencitë qeveritare në dorë në urdhër politik të një njeriu për të goditur një televizion, një media e cila çfarë po bën? Por ruan pavarësinë dhe linjën e vet editoriale. Kaq. Dhe nuk po bën, publikon disa dhe, të vërteta në fakt. Asnjë gjë, por ruan linjën e vet editoriale dhe për këtë gjë duhet sulmohen bizneset e këtij televizioni. Duhet të kërkohet të largohet televizioni News 24 që nga ambientet ku bën vet, ku ushtron veprimtarinë e tij dhe çfarë veprimtaria ushtron, se kjo nuk është një veprimtari që sjell fitim. Kjo është një veprimtari në shërbim qytetarëve, në shërbim publikut. Edhe flasim për një televizion solid në fakt. Flasim për një nga grupet më të mëdha mediatike në vend. Pra një sulm, do të thënë total qendror edhe të përqendruar, domethënë si ndaj televizionit vet, ashtu edhe ndaj të gjitha bizneseve që garantojnë, siç e thash i parë, garantojnë lirinë e këtij televizioni. Ne kemi publikuar, zotër Akiplari, sigurisht edhe nëpërmjet lajmeve, informacioneve tona, kemi bërë denoncimet tona, kemi bërë nëpërmjet fleshit të gjitha sulmet që na janë bërë si nga tatimet, nga doganat. Fokusohemi pak te ky sulmi i ditës së sotme, që është shumë i shëmtuar, po që në këndvështrimin tim nuk e di si e mendoni ju, a e ka prishur imazhin e Shqipërisë duke qenë se brenda këtij resorti ka sot që flasim shumë turistë të huaj, po ka patur gjithë sezonit turistik, Ina, ka patur gjithmonë. Ky është njëri nga dimensionet e kësaj pamje, sepse thash edhe një zvendës presidentja e Hysen Belliu Group që po e dëgjoja është një zonjë që e respektoi edhe që nuk ka qenë kurrë mediatike, por u detyrua sot që të dilte dhe të mbante qendrimin e saj. Tha që kjo nuk është një goditje që krijon një dëm ekonomik. Kjo është një gjest simbolik, një gjest simbolik i kryeministrit direkt me urdhër prej tij, sepse ne dimë që drejtori i mëparshëm i KMT-s ka dhënë dorëheqjen sepse nuk ka dashur të zbatojë një urdhër të paligjshëm. Pra drejtori i mëparshëm i KMT-s ishte deri para dy ditësh zoti Ajet Zyberaj, nuk ka dashur, ka dhënë dorëheqjen sepse nuk ka dashur të zbatojë një urdhër të paligjshëm dhe të dalë të bëjë një shëmtit të tillë siç po ndodh aty sot. Dhe i ka dashur dhe është dashur që të rikthehet e famozja dallëndyshe Bici me dosje në prokurori në mënyrë që
të bëjë një veprim paliqen dhe të shkojë të bëjë të qëndrojë. Sa nuk ka qenë zonja Dora Dyshebici, është e detyrueshme, duhet jetë... Nuk jam djeni në këtyre procedurave, por unë po të them këtë, është shumë e thjesht, në një shtet demokratik, kjo se do të arrijet për të bërë diçka, kjo është shumë e thjesht. Çohet një procedurë, kjo atakohet me nëpërmjet juristëve, çohet në gjykatë, në fund fare jepet drejt prandaj jemi shtet. Prandaj jemi shtetit së drejtës dhe nuk jemi sultanat. Këtu po veprohet sikur jemi sultanat. Vepron sultani, shkon gjitha agjencitë dhe marrin edhe zbatojnë vendimin e sultanit. Kjo është, thash këtu jemi kjo dallon shtetin e së drejtës nga një shtet sultanat. Dhe këtu po veprohet si sultanat. Por edhe ajo që po them është ajo që duhet të them është që ky është një sulm. Është një shantazh, është një presion i qartë që bëhet ndaj News 24. Tu problemi është News 24, Balkan Web dhe Panorama.